دیشکا ارگانیزه دیشکا در مبنی دیشکا کروی نکت پول اهلا خوب باش خویم هرده Patrolla një katër, në urgjensë e një përbos shëpi sime. Patrolla një katër, e planoj me sotit të një. Kushtë të zotni? Unë jëmë pronarit disko barit. Në kamionit. Së vrit! Kushtë të dalipi s'ka po kur gjo? Nëse do në dalipi në gjallë. Shtim! Shtim! Unë nuk kam punë me ty njere. Unë jëmë marrë me thonë që nuk kam punë me ty. A kuptum? Me të vetë me njere që kam punën e aja është toni. Unë jam njeri i tonit. Falja! Mos t'i vrit! Falja, por zotin falja! Mos t'i vrit! Ma ka vra vlau! Edhe unë e i qovë! Pa e mërë hakun e vlaut, nuk e leu! E unë jam toni. Edhe? Mërë hakun e vlaut. Edhe? Edhe me rehokun! Hajde! Mire kite! Ti e toni, ha? Hajde! Unë e kelen, e kom pas të flafë shpi babe! Shasim mu t'i kokshat ti! Qyri punte tua, e dhe mu t'i qyri punte mija! O mërmet! Po, kryta, kryta për kemë. Son të jemi të onë. Jon, ason i vjenë. Të të ku atje, morë mësh. Jo. Unë nuk kam marrë. Edhe arve, zotri. Unë nuk kam marrë. Edhe arve, poshtë. Je i arrestuar. I arrestu masi po mësënvojnë shpiteve, ha? Mosu talë me mua. Arrestone. Kërë është laj, Kjeles. Pagoha një kapët, pagoha një kapët. Luar! Pagoha një kapët. Sili drejt më sfoni asë gjënë. Jeni arrestuar dhe qka do të cepë të foni dhe shpurtuar ndaj tjeje në gjyqë. I dërgova për atë bedriun, agjën e tonit. Mirë këtë bërë, të janë të sofistikuar. Rështar, dëshmitare është këto. Mirë, faleminderit. Zotri, ju më barë një armë pa leje. Ata desh me të në shpeje, ti kërkon leje. Zotri, kjo është diqka endaluar. Kupton? Me më sulmu në shpiteme është lejuar kja. E njohë të sulmusin? E njohë. Ishte toni. Pak që ma ka vra vlaun të ashtë edhe më sulman. Toni, ja. Mirë shkojnë. Shkojnë.
Zotri, a di që të kanë sulmuar, a ju kujtohet se persona kanë qenë? Tre kanë qenë. A mund të aboni përshkrimi personal të tyre? Po. Njëre ishte qel, i plot, i madhë. Një djali ri dhe njëre me kapel të zezë. Por si u dukaj me kapel? Veshura të zezë dhe një kapel, e kishte tete veshtë. A mund të shkojmë deri te dritarja? Po. A mund ta identifikoni këtë person që po shihni? Ja. A pi ju kujtohet? Jo, kurse këm pa. Nuk du me marrë në qafë kërkan. Mirë të ullim. Ju falënderit, mund të shkoni. Falënderit. Atëherë duhet të lirohet edhe Dalipi. Po, në mungesë të fakteve duhet lirohet. Nuk dalje pa e dha? Ti shkon në. Ane në përshme në në stesha pa ti bi? Unë edhe tesha bi i marë në ti, në të shkon tash. Ju nuk keni lirë! Ju lirë s'keni! Ju s'keni lirë! Se mërë bos? Bosi hamon, qëfar bosi? Vjen toni më hinë shpi, e ju që 6 mujë nuk muni me qekë! Qa më bre? Jam mërë dhe i promë polici. Pse? Promë, si jem dalë na, orë toni a hinë në shpite Dalipi. Shikoni, goni këtë shumë e thonë. O keni me ma gjithë tonin, për 2 dit me pru këto, ose krejt ekipin e ndroj, jo kuptum! Për 2 dit e du këto! Dajko? Unë së di e kom një propozim. Ha, falj. Për mes të Arbenit, shkojmë të Toni. Mirë e kiti. Hajde! Për 2 dit e du këto! A njoha t'jallin me Arbenin? Jo nuk e njoha, vetë se i mora të gjitha informatat në shërbim për të. Pa bashkëpunim të qytetareve, kotë. Hey, diri, kjo arru t'jallin.